4 persona kanë vdekur në një sulm me armë në një spital të Chicagos, duke përfshirë 2 anëtare femra të stafit dhe një oficer policie, si dhe vetë autori i sulmit. 2 gratë e vrara ishin përkatësisht një mjekë dhe një asistente farmaceutike, konfirmoi kryetari i bashkisë Rahman Emanuel. Një zëdhënës i policisë tha se autori mund të ketë vdekur nga shkëmbimi i zjarrit me policinë, por ekziston mundësia që agresori të ketë kryer vetvrasje. Një oficer i dytë ka shmangur dëmtimin pasi një plumb që ishte nisur në drejtim të tij ngjeci në armë, tha shefi i policisë. Zyrtarët shprehen gjithashtu se agresori kishte pasur objektiv një femër me të cilën kishte pasur marrëdhënie seksuale, por nuk japin ende një motiv për ngjarjen. Chicago humbi një mjek, një asistente farmaceutike dhe një oficer policie, të gjithë duke shkuar në punët e tyre, duke bërë gjithçka që ata duan, tha kryebashkiaku Emanuel. Media amerikane identifikoi doktoreshën e vrarë si Tamara O'Neill, ndërsa policia konfirmoi se oficeri i vrarë ishte Samuel Jimenez, i cili ndërrohet në spital si pasojë plagëve të marra.